Zbardhet skema e grabitjes së filialit të bankës kombëtare tregtare në zonën e ish bllokut në Tiranë. Autorët dyshohet se kanë hyrë nga një dritare e një lokali të braktisur nga zona e pasme e bankës. Kjo është pamje jashtme ambientit ku kanë hyrë grabicit, ndërsa në këto momente jeni duke parë edhe dritaren e cila është përdorur prej grabitësve për të futur në ambientet e bodrumit. Autorët nëpërmjet i palshkallëve, të cilat i shihnin në këto pamje, kanë zbritur në dyshemen e bodrumit, që më parë ka shërbyer si kazino apo klub nate. Ndërkaq në drejtimin jugor të objektit është një derë e vogël, si shihet edhe në këto pamje. Ajo dyshohet se është përdorur për të hapur edhe murin e bankës, duke shqyer zgarën e hekurit. Autorët, që sipas dyshimeve të policisë kanë qenë së paku dy, kanë përdorur gjatë grabitjes vegla të ndryshme pune, si dalta, çekiç, leva e të tjerë, të cilat më pas u gjetën në vendin e ngjarjes nga policia. Madje pranë vendit ku u ça muri, ndodhej edhe një bombul oksigjeni, e cila mund të jetë përdorur nga grabicit për të prerë pjesët metalike. Autorët kanë hyrë në dhomën e blinduar të bankës, ku dhe kanë mundur të marrin sasinë e parave prej 10 milion lekësh të reja, 50.000 euro dhe 30.000 dollar. Autorët dyshohet se kanë ndjekur të njëjtën rrugë për t'u larguar, duke lënë disa prej objekteve që kanë përdorur në dysheme. Dyshohet se jashtë objektit në një parkim ka qenë një person duke pritur grabicit e bankës me një veturë për t'u larguar më pas.